Mirë. Si je? Përshëndetje. Përshëndetje. Kush je ti? Unë quhem Mani Stafuga. Dhe nga vjen? Vjen nga Tirana. Si Lady Gaga je veshur. Oh. Po mos më vuj, si si na vesh Lady Gaga. Çfarë do të ndodh sot? Lady Gaga. Kam një surprizë për ju. Sabato la balada a galera começou a dançar e passou menina mais linda como caraje a comecei a falar nossa nossa assim você me mata ai se eu te pego ai ai se eu te pego Delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Është një këngë lozonjare e bukur që mua realisht më pëlqen, po nuk është që tregon edhe ai shumë. Flas nga ana vokale. Nga ana e performancës ishte super. Do na bësh diçka të vogël? Shpejt. Po, patjetër. How is sandy mat on know it that is just enough. My words are the cold and flat. But you deserve more than that. Andi ka diçka të ty që mua më pëlqen realisht shumë. Je i sigurt, je goxha i kujdesshëm në mënyrën se si këndon, në mënyrën se si merr frymë, në mënyrën se si zgjatesh në nota, se si ruan vibraton në momentet e fundit. Nga unë ke një po. Te kënga e dytë Bura Re që kishte dhe lule shumë të bukura, vibraton e kishte, trajtoje frazën deri në fund. Duhet të kesh pak problem me regjistrin lart. Megjithatë, je shumë i përgatitur për skenën Andy. Faleminderit shumë. Po. Më pëlqeu, kështu që mendoj që e meriton një shans për më tutje, po. Ti tregove që je edhe kështu, kamaleontik, kalove nga një stil muzike në një tjetër, kështu që ke një po absolute nga unë. Klasik bojtat nduket. Po atjeri janë mrekullueshëm, janë ti dua shumë fare. Shikoj sa mirë që kanë ditur se ata e dinë se ç'eksperiencë art është X Factor, suksese. Faleminderit shumë Albeta.